Ministria e Ekonomisë, Tregtisë dhe Energjetikës ka paralajmëruar sot liberalizimin e tregut të shpërndarjes së energjisë elektrike, në kushtet kur deri më tani në treg është vetëm një kompani, ČES Shpërndarja. Paralajmërimi i Ministrisë së Ekonomisë ka ardhur pas ndërprerjeve të shumta të energjisë elektrike gjatë kësaj periudhe, sidomos në zona turistike. Mete i ka bërë thirrje kompanisë shpërndarëse ČES që të jap fund ndërprerjes së energjisë elektrike në ujësielca dhe ndërmarje të tjera, sidomos në zona turistike. Në një apel të ashpër e paralajmërues, Mete thekson se ka marrë masa për shlyerjen e detyrimeve ndaj ČES, ashtu siç kjo kompani duhet të shlyejë ato detyrime që ka ndaj Keshit dhe OST-s. Mete në bashkëpunim me institucionet e tjera ka marrë të gjithë masat e duhura ligjore për shlyerjen e kotë detyrimeve të ujësielës kanalizimeve ndaj ČES. Por njëkohësisht kërkojmë impenjim serioz nga drejtues të kësaj kompanie për shlyerjen e detyrimeve disa herë më të mëdha që kjo kompani kanë ndaj dy kompanive Kesh dhe OST. Mete i bën me di opinionit publik se ka ngritur një grup pune për të parë mundësinë e liberalizimit të tregut shpërndarës së energjisë elektrike. Mete konsideron të papranueshëm çdo mekanizëm presioni për arkëtimet e borxheve ndaj ujësielës kanalizimeve, duke akuzuar ČES për keq menaxhim. Mete konsideron të papranueshëm çdo mekanizëm presioni për arkëtimin e borxheve ndaj ujësielës kanalizimeve, duke vlerësuar se nuk është kjo rruga e zgjidhjes së problemit, por menaxhimi i keq i kësaj kompanie në drejtim të mbledhjes së të ardhurave, e cila mban përgjegjësi të plotë për situatën e krijuar, thuhet në një reagim për shtyp të Metes. ČES, sipas Ministrisë së Ekonomisë, Tregtisë dhe Energjetikës, duhet të sigurojë energji elektrike në zbatim të deklaratës së rregullatore. Mete i bën thirrje kompanisë ČES Shpërndarje që të rilidh menjëherë energjinë elektrike për ndërmarrjet e ujësjellësave, duke i dhënë fund situatës së krijuar në disa qytete të vendit, sidomos në zona turistike, si dhe i bën me dije kompanisë ČES Shpërndarje se këto veprime nuk i shërbëjnë zgjidhjes së problemit të detyrimeve financiare që ČES ka ndaj institucioneve shtetërore. Prej disa ditësh, zona turistike vuan mungesën e energjisë elektrike, çka ka sjell pakënaqësi të pushuesve, por edhe biznesit privat. Është hera e parë që Ministria e Ekonomisë bën një reagim kaq të ashpër ndaj një kompanie të huaj, që ka privatizuar një prej hallkave të furnizimit të energjisë elektrike, siç është shpërndarja.